Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot do të përgatisim kurabie mielli nga ato të bardhat siç i bënin dikur në kohën e parë. Kjo është receta origjinale e kurabieve të miellit, të cilat kur i hidhni në gojë ju shkërmoqen totalisht. Pra shkrihen komplet, siç dhe e shikoni, janë super të shkrifta. Dhe mbi të gjitha kanë vetëm 3 përbërës: miell, gjalp, sheqer dhe asgjë tjetër. Jam e sigurt që nuk do t'i bëni thjesht vetëm një herë, por do t'i fusni në listën e kurabieve tuaja të preferuara. Le të fillojmë nga puna. Të dashur miq, sekreti i këtyre kurabieve është tek përgatitja e mirë e gjalpit. Nëse gjalpin nuk do ta përgatisni në këtë mënyrë, do t'i bini shkurt dhe do t'i përgatisni me gjalp normal, atëherë kurabiet nuk do t'ju ruajnë formën, por do t'ju mbushet e gjithë tava me një brumë të vetëm. Keni parasysh që këto lloj kurabiesh janë përgatitur thjesht me 3 përbërës, pra nuk kemi asgjë tjetër që t'i lidhin. Në këtë mënyrë, nëse ju nuk do ta përgatisni gjalpin siç duhet, atëherë kurabiet nuk do t'ju ruajnë formën dhe nuk do të kenë atë përbërjen e kurabieve që shkrihen në gojë. Pra, këtë proces të gjalpit zbatojeni me përpikmëri. 250 gram gjalp e shtojmë në një enë dhe do ta shkrijmë. Pasi fillon të shkrijë gjalpi, do ta lëmë të ziejë për 10 minuta. Do të vlojë në një temperaturë mesatare pa u djegur në ansoret e enës. Gjatë kohës që gjalpi zien, ju trazojeni vazhdimisht dhe mos ja hiqni shkumën për një herë, por hiqani pasi ka kaluar një 7 minuta. Në këtë mënyrë të dashur miq, gjalpit i heqim gjithë ujin që mund të ketë, pra atë hirën që lëshon gjalpi në fund. Pra nëse gjalpi nuk është i pastër dhe përmban kripra dhe ujë brenda, kurabiet nuk do t'ju dalë siç duhet. I heqim shkumën që formohet përsipër dhe e lëmë për 2-3 minuta të ziejë. Pra, pasi gjalpin e ziejmë për 10 minuta, do ta kalojmë në një enë me anën e një kullorseje. Në varësi të llojit të gjalpit, në fund të tenxherës do të vini re që gjalpi ka formuar një shtresë, apo mund të ketë nga ajo mbetja si e bardhë që formohet zakonisht në fund të gjalpit. Këtë pjesë nuk do ta hedhim në gjalpin e pastër, pra do ta lëmë në tenxhere. Si që shihni, gjalpi që unë kam përdorur nuk la mbetje të tepërta, pra nuk krijoi atë hirrën e bardhë që krijohet zakonisht, thjesht ka krijuar një shtresë në fundin e tenxherës, të cilën ne nuk do ta përdorim. Këto lloj mbetjesh të dashur miq, mos i hidhni poshtë, përdorini në gjell apo në omletin që do të përgatisni për mëngjes. Pra, si që shikoni, gjalpi është shumë i pastër tashmë, nuk ka asnjë mbetje. Këtë enën mund ta lini dhe jashtë derisa të mpikset, por procesi do t'ju zgjatet më tepër, për këtë arsye është mirë që ta vendosni në frigorifer derisa të mpikset. Her pas here kontrollojeni dhe mos e lejoni që të mpikset fare, pra të ketë atë butësinë si në temperaturë ambienti. Siç dhe e shikoni, unë pasi e kam nxjerrë enën nga frigoriferi, gjalpi duhet të jetë në këtë butësi. Kur e shtyp, të shtypet kollaj. E kalojmë gjalpin në enën e punës dhe i shtojmë përsipër një gotë me sheqer pluhur. Nuk është se e kam mbushur deri në gryk, ka një gisht mangët. Gjalpin me sheqerin e trazojmë mirë me dorë dhe ngrohtësia e dorës, gjalpin do ta shkrijë komplet. Tashmë do t'i shtojmë miellin. Sipas recetës të dashur miq, do të përdorim 3 gota miell, por gotën e tretë do t'i shtoni kontrolluar, sepse sipas gjalpit që keni mund të përftoni më pak gjalp të pastër ose mund të përftoni më tepër. Pra, si që vu të re, edhe gjalpi që përdora unë nuk është se firoj tepër, pra nuk është se hoqëm nga gjalpi, nga masa totale shumë, pra shumë pak mbetje hoqëm.
Pra në varësi të gjalpit, nëse gjalpi juaj do të ketë më tepër mbetje dhe juve do të përftoni më pak gjalp, kuptohet që do të doj dhe më pak miell. Për këtë arsye po ju them që gotën e tretë të miellit ta hidhni kontrolluar. Unë pasi kam shtuar 3 gota miell, kam shtuar gjithashtu dhe 2 lugë miell më tepër. Si do ta dalloni ju që masa ka nevojë për pak më tepër miell? Do ta dalloni në këtë mënyrë të dashur miq, dora ju ngjitet në masë. Nëse dora nuk ju ngjitet, atëherë masa është mjaftueshëm. Por gjithashtu do të keni parasysh dhe këtë, nuk do të shtoni aq sa kur ju merrni një pjesë nga brumi dhe e rretulloni në dorë dhe nëse nuk ju ruan formën, pra nëse nuk e ruan formën si top, kjo tregon që keni shtuar më tepër se ç'duhet miell dhe masa shkëputet. Pra ka një karar i cili varet nga gjalpi që do të përftoni ju. Nuk duhet të ngjitet nëpër duar, gjithashtu nuk duhet të jetë në atë lloj konsistence e cila nuk na ruan formën që ne i japim. Pra, duke pasur parasysh këto detaje, jam e sigurt që do ta bëni më së miri. Siç e shikoni, masa duhet ketë këtë përbërje. Nuk më ngjitet në duar dhe ruan formën shumë mirë. Pra kur ne i japim formë, nuk shkërmoqet, nuk më prishet nëpër duar, po e ruan formën që unë i jap. Mundohem që t'i shpjegoj me sa më shumë detaje ato receta të cilat kanë nevojë për detaje. Tashmë marrim një pjesë nga brumi dhe e bëjmë si cilindër. E rretullojmë pa e shtypur, thjesht e rretullojmë masën. I krijojmë disa vija me pirum për sipër dhe e presim pjertas. Ju jeni të lirë të bëni forma nga më të ndryshmet, por dhe në këtë mënyrë dalin shumë të bukura. Unë që e kam bërë recetën disa herë, i kam bërë dhe rumbullake dhe në këtë formë. Majën e thikës her pas here pastroheni, në këtë mënyrë do t'i prisni dhe më kollaj, pra thika nuk do t'ju ngjitet në të. Me majën e thikës i marrim dhe i vendosim në tepsi sistematikisht. Veprojmë kështu për të gjithë pjesët e brumit, pra mundohemi që pak a shumë të bëjmë një cilindër në të njëjtin diametër. Pjekja është gjithashtu një faktor shumë i rëndësishëm. Furrën do ta ngrojmë paraprakisht, pra do ta ngrojmë për një 15 minuta në 170 gradë. 10 minutat e para me 170 gradë, kura bie do t'i pjekim normalisht, pra me opsionin lart dhe poshtë, dhe pas 10 minutash do ta ulim në 150 gradë për 10 minuta të tjera, pra në total 20 minuta. Pasi nxirrni nga furra, mos i prekni hiç derisa të ftohen. Pasi janë ftohur, mund t'i spërkasni me sheqer pluhur ose mund t'i vendosni në pjatën e servisit direkt ashtu siç i keni. Janë një mrekulli të dashur miq, shpresoj shumë t'i provoni dhe të më shkruani në komentet më poshtë se si ju dolën. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.